Nominimi i bërë nga produksioni, sepse kur ta imponon formën e nominimit normal që është nga produksioni, është këtë do të shpëtoni mes Edisës, Malit dhe Shëndritit. Tani, sa i përket zgjedhjes së Shëndritit, patjetër që do të them që ka qenë zgjedhje e mençur, sepse për ndrysh pse do duhej me rreziku vetveten. Nëse don gjithçysh me dal pi Big Brother, do të thu, "Okay, po dal pi një nominimi mes Rogerti Selin", po do të ishte kot. Unë jam shumë i bindur që del Edisa dhe do ta votoj dhe kërkoj prej ju me mbështet Shëndritin dhe Malin, po besoj që lufta do të jetë mes Edisës dhe Malit për kush me dal. Nuk besoj që Shëndriti është aq shumë i rrezikum. Edhe normal që pa tjetër kërkoj që me votu Shëndritin, edhe komik, edhe menoj që zgjedhja prom ka qenë nën rrethanat e bëra më e mira e mundshme.